Ndonë se prej rrëth 20 viteve banon në Tiran, pjesën më të madhe të kohës e kalon në fshatin e ti. 81 Vjeçari nga Ana Malit, Osman Ahmeti, tregon se nga Tirana vjen këtu dhe punon në firmen ku banon të më parë. Unë vjek një të Njesin, mi thonë kuj që i vi pri Tiranet, vetëm rrugë i pagoj 12.000 lek marë pri Tiranet dhe në një shtofë. Në shku marë, 12.000 lek shonë rrugë. Kam në tjenë rrëth një 500 sarë, vetëm shekë, ullëj, 100 sarë ullëj. Kam vu arra, fiqë, bëllim të i kultivu fiqë 20, zes edhe të bardë. Bëllim thojnë, që duhen, kush vjen mi mërë për Tirane, thojnë. Mërë në kërën si se kush vjen mi mërë për Tirane. A i hajnë shpend, shpend e do të hajnë, se s'ka ku hanë. E një deri në detaje, anë në Malit, të gjithë shatrat, të gjitha prodhimet, fermeret, pasi këtu është lindur, rritur dhe punuar për shumë dekada. A i tregon se është një zonë e begat, por fermeret ka nevojë të ndihmojnë nga shteti për vaditje. E para që është e nevojshme mu nimu për shtetit, ujë, vada. Se një të parit ka kalu siper, ka kalu vada, e ka shku derën në kufinjë. E thoshin Bili Gustaft, kur ka kënë teli i vëngë atëherë, në pështu të më shqiptarë me ujë që i pinë baktia ujë. Sot, thahen breçkat se s'ka ujë ku me pi. Ujë i shkën e derdhët në detë, ujë kë nuk e bënë vetë popullë, se s'ka kapacitet. Kja është gjaja shtetit. Meri takëzën fushë, pa më ujë në birja. Pëspat ujë toka është kotë. Ana Malit ka rrëth 1500 hektar tokë bujësore dhe rrëth 700 hektar tokë kërdinore e mbjellur me pem, është ndër zonat bujësore më prodhuese të vëndit tonë, ku qdo investim për sistemin e vaditjes dhe e kulimit, ja vlen pasi ndikon mjaft shpejt në rritjen e prodhimit.